Mirë, ndoj që në të parashikimin e modit për ditën e sotme, sikur se vutë tre, temperaturat do vazhdojnë të jenë të lartë, thuajse në gjithë territorin e Shqipërisë, por do të ketë vranësira. Do të ndjekim temën e parë, do nisim me temën e parë dhe më pas sigurisht do ndjekim edhe trafikun në Tiranë, në pjesët në rrugët kryesore të Tiranës. Do ta nisim me një përballje ndryshe nga ç'kemi mësuar. Sa i përket një përballje, sa i përket edhe një situate që ka të bëjë me Senatin e Universitetin e Tiranës. Do të ketë një garë e cila do të jetë si në për ato debate televizive që bëhen në shtetet të tjera, europiane por edhe amerikane, ku për gara politike ka një lloj përballje dhe televizive. Në fakt, sikur se përmendëm dhe në hyrje të Good Morning Albania, është një model shumë i mirë i cili vjen në politikë, por sigurisht duhet të nisë edhe nga bankat e universitetit, aty ku dhe studentët mësojnë dhe hapat e para se si duhet të prezentojnë veten e tyre, se si duhet të krijojnë një fushatë elektorale, të kenë një program të caktuar dhe se si duhet të bindin ata votuesit nëpërmjet platformës që ata kanë zgjedhur. Është një mënyrë shumë e natyrshme sigurisht për të bërë pjesë e politikë bërjes ndoshta në të ardhmen, nuk i di. Vërtet është, e vërtet, edhe ajo mund të jetë. Po do t'i pyesim pak edhe nga Ulindi dëshira për të qenë pjesë e Senatit, për të drejtuar. I themi mirëmëngjes Melisa Rama, studente. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më sinjer. Dhe Lorenzo Sina, mirëmëngjes Lorenzo. Mirëmëngjes. Të dy jeni nga Fakulteti i Drejtësisë, por kandidoni në mënyrë individuale për Senatin e Universitetit të Tiranës, ku marrin pjesë të gjitha fakultetet. Drejtësia ka pasur më shumë kandidat? Kam shtimin se po. Po, së bashku me ekonomikun po. Mendojmë që aty është dëgar më fort tashmë. Me ekonomikun? Në besojmë që gara më fort është brenda drejtësisë, sepse ka të kandidatë që kemi dalë, nga 11 dalë që janë senatën akademik. Katër kandidatë që kemi dalë nga drejtësia, katër po bëjmë fushat shumë të vrullshme. Jemi kudo në fakultet, në fakultetin tonë nëse futesh ke fletushka kudo, ajsa ndonjëherë të dhëm edhe koka kur futesh. A keni dhe postrat të tuaj të fushatës, keni vendosur fotografitë tuaja? Sigurisht që po. Tani është pjesë e fushatës. Pika. Po si e keni ndërtuar fushatën? Si e keni ndërtuar? Së pari tani duhet të përshtatesh me ambientin ku je, pra fushata jonë sigurisht nga një krah ka të natyrën politike. Të sensit që ti do bësh një fushatë në sallat saktuara, do kesh një ambiencë tjerë, por duhet të lexosh edhe ambientin ku je. Ambientin në fakultetin është i tillë që ti duhet të kapësh studentët nga afër. Përgjithsisht mënyra më efektive është të shkosh në përsalla ose njëkohësisht edhe të takosh në korridore, sepse kështu krijon edhe një afërmitet. Tamam, pra si në politikë, se një nga metodat është shkosh der më der. Ju keni zgjedhur student me student, klasë me klasë. Dhe si ka qenë, si funksionon? Pra, ju shpallni kandidaturën, ku prezentoheni? Ndodh një lloj prezantimi në një hall ku mblidhen dhe studentët e tjerë? Apo i kërkoni ju studentët? Ne i kërkojmë studentët, ne shkojmë i takojmë studentët, edhe pse fati jonë i mirë është që studentët kanë pasur interes. Pra, të gjithë studentët e fakultetit, sidomos të drejtësisë, se unë për veten time, fushatën time e kam organizuar më shumë brenda punës. Brenda, flas për veten, thash në fushatën time. Kështu që unë e kam organizuar më shumë brenda me studentët e fakultetit të drejtësisë. Arsyeja është sepse bashkëveprimi që kam me ta është më i madh se çka me studentët e fakultetit të tjera, po edhe Universitetit të Tiranës. Kjo çdo të thotë që unë do të përjashtoj ata të tjerë, jam munduar të shkoj të takoj edhe pjesën tjetër, të flasim, të bëjmë bashkëbizedime, sepse kjo është e rëndësishme. Unë kur shkoj dhe takoj studentët, nuk është se unë thjesht shkoj dhe të flas për platformën time dhe për pika që unë dua të arrij, unë shkoj atje edhe prezantoj këto, por edhe pyes çfarë mund bëjmë ndryshe dhe ku janë problematikat. Dhe ajo që shikoj më shumë ti është problematikat që kemi ne si student fakultetit drejtësisë janë thuajse të njëjta me problematikat që ka studenti që është e gjutë huaja, studenti që është e ekonomikut, studenti që është e shkencave të natyrës, studentët e tjerë. Kështu që në rezultat duket sikur të gjithë studentët kanë të njëjtat problematika. Dhe ne do t'japim zgjidhje që t'i përfshijmë të gjithë dhe t'i bashkëveprojmë të gjithë me politikat tona.